أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلم دريم بدل دريمت إتاكوين بتم الله عز وجل صلوات الله سلام وتيادرقوا محمد عليه الصلاة والسلام. Pasha dhe mshira Zotë Gjellewala qofë mbi të, mbi familjën e ti, mbi shokët e ti sinqer, besnik, dhe me gjitha tha që pasojnë deri ditën e gjykimit. Të ndërua vëllezër dhe motra, jemi në ciklin e ligjëratave Perla Pejgamberike. Jemi në perlën e radhës nga edukatori i njerëzimit, Muhamedi alayhi salatu sallam, perlë e cila na tregon se besimtari duhet, do thot, t'i lutet Allahut Azza wa Jall. Perl e cila tregon edhe pengesat e pranimit të lutjes. Kjo perl transmetohet nga Ebu Hurejra radiallahu an, sahabi i mirënjohur i pejgamberit alayhi salatu wasalam, sahabi cili ka transmetu më së shumti hadithe nga goja e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Hadithën e ka shënuar Imam Muslimi në Sahihun e tij, pra hadithi është i vërtet. Thot Ebu Hurejra, ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam, inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allahu azza wa jall është i mirë edhe nuk pranon asgjë poshtë të mirës. Wa inna Allah ta'ala amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin. Allahu azza wa jall i ka urdhëruar besimtarët me gjëra të cilat i ka urdhëruar edhe pejgambert e tij. Dhe thot Zotë Gjellë Vala, ja ju arrosulu kulu minë të tajibati u amelu saliha. A ju pega mërë të Allahu të Zotë Gjellë, hani nga gjërat e mira, halali, u amelu saliha, edhe boni punë të mira. Pra kjo ishte ajo kërënur, pjesa jetë që e lezoj pega mërë selam. Pasaj i lezoj fjallën e Zotë tjetër, ja ju alledhina amenu kulu minë të tajibati ma rëzëk në akum. A ju që kene besu Allahu në Zotë Gjellë. Që i thoni vetës musliman, kulu minë të tajibati ma rëzëk në akum. Hani nga gjërat e mirat, këndshme dhe halal që ju kemi furnizuar në juve. Andaj, çuçi ka urdhëruar Allahu pejgambert e tij, njëkohësisht me këtë urdhër i ka urdhëruar edhe besimtarët. Thumma dhakara ar-rajul yutilu as-safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila as-samaa. Pastaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e mori shembullin e një njeriu i cili ka udhëtu gjatë, flok shprishur i pluhrosur. Ky njeri gjatë udhimit dhe gjatë kësaj gjendje të molisjes dhe lodhjes thot ja rab, i ngre duart lart dhe bën dua, edhe thot o zot jam, o zot jam, wa mat'amuhu haram, mirë po ai bën dua me qëllim që Allah më ia pranon duan, ndërsa wa mat'amuhu haram, ushqimi i tij është haram, wa malbasuhu haram, edhe veshmbathja e tij është haram, wa ghudhiya bil haram, edhe është i stërmbushur me haram, thot o shy kapi me haram, fa anna yustajabu la, si do të pranohet lutja personit në fjalë. Andaj perl madhështore nga i dërguar jon Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, që na tregon se Zoti Xhelaluala është i pastër, është i mirë dhe nuk pranon asgjë poshtë asaj që është e pastër edhe asaj që është e mirë. Edhe normalisht la yaqbalu illa tayyiba, që do thotë Allahu nuk pranon asgjë poshtë asaj që është e sinqert, pra asaj që është e mirë. Hadithi na tregon në fillim që Zoti Xhelaluala është i pastër nga çdo gjë. Nga çdo emet, nga sa ajo është i përsosur në emrat e tij të bukur dhe në cilësitë e tija të larta. Dhe se Zoti Xhelaluala nuk pranon, do thot, asgjë pas asaj që është e pastër. Andaj, nëse dëshiron të afrohesh te Allahu me punë të mira, ke mundësi ta bësh këtë duke përzgjedh punët e mira dhe duke i bërë ato me sinqeritet. Andaj Zoti Xhelaluala flet, Allahu Azza wa Jall ka folë dhe flet kur don ai, dhe të fletë për gjëra që donë a i Gjelle Gjellewala. Dhe Allahu e kam su pejga me sëram që Zotë Gjellewala nuk pranon posa saj që është e pasër, është halal.
Dhe Allahu Azza wa Jall ka treguar që thot Allahu don nga besimtarët që ata përpos që të hajnë ushqime halal, të hajnë edhe ushqime të shëndetshme. Nga se ka mundësi ndonjë ushqim është i lejuar, mirë po ngrënia e ushqimit në fjalë ose teprimi i saj kalon pastaj në smundje. Andaj Zoti Xhelevala është vigjilent, edhe ka qef që robi i tij të zgjidhë atë që është e këndshme, të zgjidhë atë që është e pastër, ajo që është e shëndetshme. Para sa marrë pastaj do të smundja e pastaj me fillu me i marrë mjekimet. Për të arsye, Allahu Azza wa Jall ka të regu që sebepi kryesor që ndikon në mos pranimin e lutjes është ushqimi haram, pija haram dhe veshmbathja haram. Andaj janë elemente kyqe për mes të cilave elementeve na të reguemi. A jemi devotshëm apo nuk jemi devotshëm? I devotshmi nuk ha gjëra dyshimta, nuk ha gjëra haram, nuk pi gjëra dyshimta, nuk pi gjëra haram, as nuk veshmbathet me gjëra që i ka ndaluar Allahu Azza wa Jall asoj në mënyrë të ndalume. Andaj nëse dëshiron, do thotë që Allahu Azza wa Jall me ti pranu do dhe lutjet tua, patjetër duhet që ushqimi edhe veshmbathja me qenë halal. Dhe Zoti Xhelaluha ka treguar që na jemi duke kërkuar diçka që e përballon edhe mundet me kry natyra njerëzore. Andaj o njerëz, na dhe pejgamberët tonë kemi urdhëruar me këtë proces, me këtë çështje, edhe ata kanë qenë njerëz sikurse ju, janë lodh, kanë flejt, kanë pas nevojë për pije, për ushqim, edhe për gjëra tjera që kanë nevojë natyra njerëzore. Allahu Azza wa Jall në këtë kontekst shumë ajete në zhdotun Kur'an duke thënë: "Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban." Jo këtu këtë rast njerëzimit në përgjithësi. Kulu min tayyibat, o ju njerëz, hani nga toka gjëra që janë të pastra dhe të mira. Wala tattabi'u khutuwat ash-shaytanin wa lakum adun mubin, edhe mos i pasoni hapat e shejtanit, rrugët e tij, pasi është armik i përbetuar i juaj. Ka dashme tregu Zoti Xhelalu ala që pse njerëzit kanë hanë gjëra haram, anojnë ka harami për shkak se i bën cytje armiku e tyre i përbetuar. Edhe normalisht ai i cili bën punë të mira, Allahu Azza wa Jall pra është ai i cili ja kthen me shumë fish. Për të arsye, besimtarit duhet me pas kujdes. Do thotë që me hunger gjëra vetëm halal. Me u mjaftu me halal, siç kanë ardhur transmetimet nga të parët tanë që i kanë thonë nefsit e tyre, kjo është pija juaj, pra kjo është ushqimi jot, kjo është bashortja jote. Andaj, ose mjaftohu, do thot, me këtë halal që Allah e ka caktu, ose unë nuk përzi punë me haram. Për të syrën kalu më ngratë e burrave të mdhej, kur ka dalë burri nga shtëpia për të kërku riskun, i ka thënë gruja burrit të saj, e bojmë kabul me ngnejt pa hungur pa pi, ose me ngrën buk e kryp, mirë për nuk e bojmë kabul as një cop mishi, apo ushqimi me fut në barkën tonë, nëse ajo është i dyshimt, apo nësa ajo është haram. Pastaj, pejgamberi alayhi salatu wasalam ka tregu që ky njeri ka qenë uthtar. Na e dim që uthtarit i pranohet lutja. Sidomos kur uthimi ka lodhje, që zakonisht uthimi është, do thotë, lodhje. Këtë rast, këtë ky njeri ka plotësu kushtet e pranimit dos. Është lodhë, është plohros, plohshprishur, është djersit, është mërzit. Mirë, po kush e ka pengu pranimin e lutjes, e ka pengu ushqimi, pija dhe veshmbathja halal. Prej dobive që mund t'i nxjerrim nga kjo hadith është se Allahu Azza wa Jall është i pastër nga çdo emet. Dhe është i përsosur në emrat dhe cilësitë e tij të larta. Se Zoti Xhelalu ala nuk pranon asgjë poshtë asaj që është e pastër dhe që është me sinqeritet. Gjithashtu Allahu Subhanahu wa Taala pra nuk pranon që besimtari dhe thot ti drejtohet Zotit Xhelalu ala, mirë po ai në vetin e tij është i stërmbushur me haram. Dhe na mëson kjo hadith njëkohësisht që pengesa kryesore pse na vanohet përgjigjja lutjes, pse s'na pranohen lutjet, pse nuk na ecin punën mbar, janë haramet edhe gjunat. E lutem Allahun Azza wa Jall që Allahu na pastrojë nga mëkatet, na mësoj që të hajmë nga pijet edhe ushqimet që janë halal, të veshëmbathemi me halal. Na mësoj që të hajmë nga pijet dhe ushqimet e kjellëthiri gjenetit e ti Xhelalu ala, dhe të na mësoj që të lutemi Allahu Azza wa Jall shpesh
edhe ajt na përgjigjet në lutjet tona. Dhe ndakimin e arshëm, Zotë e di më së miri, walhamdulillahi rabbil alamin.